Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një intervistë për Radio Europa e Lirë është prehur i pakënaqur për rezultatin e zgjedhjeve lokale. Ai theksoi se lëvizja vetëvendosje po analizon shkaqet e kësaj, teksa fitoi vetëm 4 komuna nga 38 gjithsej. Ne kemi pritur që do të kemi rezultat më të mirë dhe rrjedhimisht rezultati nuk është i kënaqshëm. Tash po e bëjmë një lloj analize të brendshme për defektet strukturore dhe organizative, të cilat me siguri që janë shkak i rezultatit të pakënaqshëm, por në anën tjetër gjithashtu edhe fakti që kishte një lloj bashkimi shumë të madh, një koordinim të gjithë të tjerëve kundër lëvizjes vetëvendosjes. I pyetur nëse ky rezultat është një lloj ndëshkimi nga votuesit, Kurti tha se nuk mendon kështu. Nuk mendoj që ka pasur ndëshkim nga votuesit. Mendoj që mund të ketë pasur lëshime nga ana jonë e strukturave tona, por unë besoj që qytetarët nuk e duan më pak lëvizjen vetëvendosje. Zgjedhjet lokale për dallim prej zgjedhjeve parlamentare janë një lloj tjetër i lojës dhe rregullave elektorale. Është pak a shumë sikur në tenis, ku mund të fitosh shumë gejma, po mund të humbësh setin. Edhe ne, me votën e gjithë mbashkë popullsisë, jemi të parët në Republikë për zgjedhjet lokale, donë se do të kemi kryetarë vetëm në 4 komuna. Në lidhje me dialogun me Serbinë, Kurti thotë se është i gatshëm për këtë proces, por shton se takimi i radhës me presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić, do të varet nga dialogu në nivel negociatash. Duke folur për marrëveshjen e mundshme me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve, ai thotë se ajo duhet të ketë në qendër njohjen reciproke dhe se kjo mund të ndodhë edhe gjatë mandatit të tij. Sipas Kurtit, shqetësues është edhe fakti i militarizimit të Serbisë.